Nga kjo e hënë, vendi ka 9 gjukata të zakonshme të shkallës së parë më pak, e po aq më pak prokurori që funksiononin pranë tyre. 18 institucionet në fjalë pushuan se ekzistuarin në zbatim të fazës së dytë të hartës së re gjyqësore, ristrukturimit të shpërndarjes së gjukatave e prokurorive në vend. Kjo vendimarrje e Këshillit të Lartë Gjyqësor e miratuar nga qeveria Korrikun e vitit të shkuar, e tkur në 13 numrin e 22 gjykatave të zakonshme të shkallës së parë. Sipas këtij vullneti, e hëna gjeti pa gjykatë e pa prokurori Tropojën, Matin, Kurbinin, Pukën, Krujën, Kavajën, Lushnjën, Pogradecin dhe Përmetin. Dosjet gjyqësore në shqyrtime sipër apo të regjistruara në këto gjykata do të zhvendosen në rrethe të tjera gjyqësore, gjykata ku duhet të shkojnë edhe persona që janë palë në një proces gjyqësor. Të njëjtin fat kanë edhe dosjet hetimore të prokurorive përkatëse. Referuar vendimarrjes së KLG në gjykatat që mbyllen do të ketë zyra shërbimi, ku qytetarët mund të depozitojnë padi kërkesa për informacion mbi ecurinë e çështjeve, kërkesa për kopje të akteve apo edhe për ankimet. Në fazën e parë të zbatimit të hartës së regjyqësore, më një shkurt, 6 apele të vendit u shkrinë në një të vetëm në Tiranë, të emërtuar apeli i juridiksionit të përgjithshëm, ndërsa në Korrik do të bëhet ristrukturimi i gjykatave administrative të shkallës së parë. Do të jenë vetëm dy gjykata administrative të shkallës parë, një e tillë në kryeqytet, e cila do të ketë nën juridiksion të gjitha çështjet administrative të Tiranës, por edhe të gjithë pjesë të gjithë veriut të Shqipërisë, dhe një gjykatë tjetër e dytë administrative që do të jetë vendosur me seli në Lushnjë dhe që do të ketë nën juridiksionin e saj Lushnjën dhe gjithë jugun e Shqipërisë.